Rama i jep imunitet politik Metës pas atij që i dha Berishës, tregon që Bermudus në aksion kundër SBA dhe SPAK. Kryeministri Edi Rama ka akuzuar SPAK se nuk po fut në burg Metën pasi nuk po e zë gjumit derisa të shoh para drejtësisë presidentin e Republikës. Sipas Ramës, SPAK nuk po vepron siç duhet dhe nuk po çon para drejtësisë bosët me supervila në Bregdet. Pas shërbimit ndaj Sali Berishës për t'i dhuruar imunitet politik, duke akuzuar SPAK për mos arrestim, kjo është goditja dytë ndaj sistemit të drejtësisë për t'i bllokuar duart. Akuzat e Ramës ndaj SPAK për Ilir Metën tregojnë qartazi prapavjen politike për të mbajtur sa më gjallë në treg tregoncin që po dominon politikën shqiptare prej 30 vitesh. Duke akuzuar SPAK, Edi Rama i ka dhënë të gjitha armët politike në duart e Metës dhe Berishës për të justifikuar çdo tentativë të mundshme të drejtësisë shqiptare për t'i vënë para pangos të akuzuarve. Kryeministri Vendit po demonstron qartazi mungesën e qetësisë pasi prej disa kohësh ka filluar prishja e monopolit politik Meta Berisha Rama, të cilët janë të lidhur me njëri tjetrin, me vargojnë oligarkësh, biznesesh dhe pazare shtëpista. Sa gjykatës dhe prokuror të nxjerrë nga vettingu do të ishin sot në burg? Se u bëkoj që peshkaqenut vettingu i ka flakur jashtë, ku janë sot, janë në punën e tyre, asnjë gjem nuk i ka hyrë në këmbë. BE-ja ka lënë me shkrim që të merret me ta, kur të ulemi me ta, do na thonë na tregoni pak sa keni çuar në pranga, zero. Kampioni kundër korrupsionit i dashtë Borani është futur në hetim nga SPAK.